Kryeministri Edi Rama, njëkohësisht kryetari i Partisë Socialiste, zhvilloi takime me organizatat socialiste në Berat, ku vijuan antarësimet e reja në kuadër të procesit të rienergjizimit të Partisë Socialiste. Sot Berati ka filluar të krijojë pamjen e mozaikut të një Berati që është në një transformim prej të cilit po merr gjithnjë më shumë rezultat, ka theksuar kryeministri. Në 2023-in Berati ka kaluar pragun e 800.000 turistëve. Një shifër që askush nuk do ta imagjinonte dot. Po ashtu, volumi I kredive të marra nga familjet për të investuar në transformimin e banesave tradicionale karakteristike në bujtina është mbreslënës. Kryeministri Rama theksoi se ne sot kemi një pozicion ndërkombëtar që nuk e kemi patur kurrë. Edhe ky pozicion ndërkombëtar duhet konsoliduar. Nuk duhet jetë çështje thjesht e një momenti suksesi të një qeverie në Shqipëri, por duhet jetë profili I Shqipërisë, profili I Shqipërisë, profili I konsoliduar I Shqipërisë. Nga ana tjetër, kryeministri vuri në dukje se Shqipëria ka hyrë në një fazë të re nga pikpamja e jetës së vet si shtet, sepse ka hyrë në fazën e bisedimeve për antarësim në Bashkimin Evropian,